Shqipëria dhe Shqiptarët janë vendi dhe populli më pro-amerikan mes shteteve antare të NATO-s, tregon një anketë e publikuar së fundmi nga Gallup. Anketa është kryer mbi 1000 individ në Shqipëri dhe të dhënat janë bledhur deri në shkurt të këtij viti, pra pak para ndërhyrjes ushtarake të Rusisë në Ukrainë. Anketa tregon se 82% e shqiptarëve janë dakord me leadershipin amerikan. Kjo normë është më e larta mes vendeve antare të NATO-s, madje me diferencë të ndjeshme me shtetet e tjera. Në vend të dytë ndjek Portugalia me një normë aprovimi prej 64% dhe më pas Holanda me rreth 63%. Rreth 12% e shqiptarëve nuk e aprovojnë leadershipin amerikan dhe kjo gjithashtu është norma më e ulët ndër vendet anëtare të NATO-s. Rreth 6% e të anketuarve ndërkohë shprehen se nuk kanë një përgjigje mbi këtë pyetje. Ajo që bie tjetër në sy nga anketa e Gallup mbi këtë çështje është edhe fakti se krahasuar me anketën e kaluar, norma e shqiptarëve që janë pro leadershipit amerikan është rritur me 26% në harkun e një viti. Pra, në anketën e vitit të kaluar, vetëm 56% e shqiptarëve ishin pro leadershipit amerikan, ndërkohë që tashmë kjo normë është ngjitur pranë 82%. Kjo rritje e ndjeshme e mbështetjes së shqiptarëve ndaj politikës amerikane duket se është rrjedhoje kalimit të pushtetit nga Donald Trump drejt Joe Biden. Për shumë vende anëtare të NATO-s, nivelet e mbështetjes ndaj leadershipit amerikan janë rritur ndjeshëm në anketën e fundit, duke arritur madje edhe tej kaluar nivelet e regjistruara gjatë administratës Obama. Kroacia, Turqia dhe Lituania janë tre vendet e fundit në renditje, me një normë aprovimi ndaj leadershipit amerikan prej 24% deri në 22% në rastin e Lituanisë. Gjithashtu, shohim se për vende si Italia norma e aprovimit fiksohet në 41%, ndërsa për Francën në vetëm 36%.